Edhe për rastin Almiri u bë pyetje sot në kuvent. Deputeti i lëvizjes Besa Recep Mehmeti pyeti krye prokurorin Lubimir Jovevski se apo e mbron prokurori i Lëndës të dyshuarin për vrasjen e Almir Aliut. Gjegjësisht në vend që vrasësi të ndiqet për veprën penale vrasje, do të ndiqet për fatkeqësi komunikacioni me pasojat të vdekjes. Duke pat parasysh që kohët e fundit nga prokurori i Lëndës ka tentim për rikualifikim të Lëndës nga ajo që është aktuale rasti vrasje në fatkeqësi me pasoja vdekje. Pyetja është, është e vërtet që prokurori republikan ka marrë vendim të shkruar për rikualifikim të kësaj lënde nga aktakuza vrasje në aktakuz fatkeqësi me pasoja vdekje. Në përgjigjen e tij, Jovevski tha se Lënda gjendet në procedurë për para gjykatës themelore dhe se për para se ai të emërohet prokuror publik, në prokurorinë e lartë është bërë rikualifikimi veprës. Lënda është kthyer sërish nga fillimi, mbi dëshmitë dhe faktët që do të verifikon në këtë procedurë dhe do veprot në mënyrë adekuate sipas ligjit. Deputetët kërkuan edhe zbardhjen e rastit Alfa të vitit 2008, i cili është riaktualizuar në opinion së fundmi me publikimin e video incizimit të kamerave në oborin e Fakultetit të Shkencave Matematiko-Natyrore. Deputeti Rexhail Ismaili dhe Recep Mehmeti kërkuan nga MPB-ja dhe Prokuroria Publike të zbardhet rasti dhe të rikthehet procesi gjyqësor nga fillimi. Në këtë pyetje u përgjigj zëvendës ministri Branshëm Agim Nuhiu, i cili tha se po bashkëpunohet me gjykatën dhe prokurorin. Do dua të konstatoj dhe të vlerësoj përpara jush se rasti është evidentuar në shërbimet profesionale operative të Ministrisë së Brendshme dhe sigurisht në koordinim me prokurorin publike do të ndërmirën të gjitha hapat e nevojshme. Kjo ishte seanca e katërt që u mbajt me pyetje të deputetëve në kuvent, ndërsa edhe sot opozita nuk ishte e pranishme.